5 ushqimet që duhet të hash çdo mëngjes. Unë e di që ti kënaqesh vetëm me atë kafenë e mëngjesit, por kjo do ta çojë barkun tënd për lesh. Dëgjo me vëmendje çdo ushqim dhe mos e ler veten të dukesh si kufomë. E para janë vezët, janë si bateri për trupin. Një omlet ose dy vezë të ziera dhe harron urinë për orë të tëra. E dyta, një lugë mjaltë, i jep trupit energji të shpejtë, forcon imunitetin dhe është ilaç natyral për stomakun. Mjalti është si nafta premium për motorin tënd. E treta, kosi natyral, shumë i thjeshtë, por plot probiotik që ndihmojnë tretjen, do e ndjesh menjëherë ndryshimin. E katërta, një banane, është frut perfekt për mëngjes, plot kalium që forcon muskujt dhe të jep energji pa ta rënduar barkun. E pesta, arrat ose bajamet, yndyra të shëndetshme që forcojnë zemrën dhe ushqejnë trurin. Nëse do energji, trup në formë dhe të mos dukesh i lodhur që në mëngjes, këto pesë ushqime janë shpëtimi yt. Hajde, provoj për një javë dhe më falendero më vonë. Mos harro, bëj like dhe follow për më shumë këshilla.